Zotë Langozi, Fredi të lutem, vetëm ta dëgjoj pak edhe avokat Arbenin. Si e shek të çështja? Përshëndetje. Përshëndetje. Filloj si kolegët që parashtruan aty dhe unë jam i mendimit që shteti me gjithë strukturat e tij ka rënë, jo vetëm me këtë çështje, por edhe shumë çështje të tjera, por sidomos në këtë rast kemi të bëjmë me rënien e plotë të një sër institucioneve shtetërore, për arsye pse? Sepse që të bëhet lëshimi i certifikatës sigurisë, duhet kryet verifikimi pastërtisë së figurës përmes procedurave të cilat kalojnë një sër filtrash. DSIK ka pasur detyrimin ligjor të kërkojë informacion për verifikimin e pastërtisë së figurës shërbimit informativ të shtetit, që në rasti konkret, në qovë se a i ka lëshuar një dokumentacion që kjo shtetase ka qënë, apo nuk ka qënë në lidhur me element kriminal, si që është në rasti konkret me vlajnë e vetë, atë kemi dy vepra penale, ose shërbimi informativ i shtetit ka dërguar dokumentacione të falsifikuar, ose dokument me përmbajtje të reme në DSIK, ose nga ana tjetër kemi të bëjmë me shpërdorim detyre që nuk i kam pasiruar këto rrethana në raportet përkatëse. Por inkosisht, DSIK ka pasur detyrimi ligjor që të kërkonte informacion shërbimit kontrollit të brëndshëm, policisë shtetit, organeve drejtësisë, inkosisht dhe Ministrisë Financave në lise do kishte detyrime të ndryshme. Pra, janë një sër dokumentacioni cili duhet të ishte kontrolluar nga DSIK-ja para se të fillonte lëshimi i kësaj certifikate sigurie, veprimet cilat nuk janë kryer. Unë njoha dhe me deklaratën e ministres jashtme, cila deklaronte se ministria më sakt, pa. Me një procedurë të rregull të kryer nga ana tyre, sepse kanë paraqitur një dëshmi penaliteti, që në rastin konkret pretendohet se dëshmia penalitetit i përfshin të gjithë informacionin e nevojshëm, por ne jemi kundër këtij qëndrimi të kësaj ministrie dhe ministria përveç se ka bërë një skandal që e ka pranuar këtë person në strukturat e veta, ka bërë një skandal tjetër ditën e djeshme duke pretenduar se certifikata sigurisë është të dhënë vetëm në bazë të një dëshmie penaliteti që në rasti konkret nuk është ky dokumentacioni. Kam përshtypjen që në këtë pikë të informacionit ku jemi dhe të reagimit me spalve, ajo që nuk mbetet e sqaruar dhe që nuk është marrë përsipër, me sa kuptoj, nga Ministria e Punëve të Jashtme dhe që mohohet edhe nga Gjuliana Dumani, është pasja e certifikatës së sigurisë.